Besoj re që Mevlani do të publikoj do të jetë padyshim një tjetër superhit. Ai ka publikuar një pjesë të refrenit, një pjesë të shkurtër të këngës së tij të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që do të jetë në bashkëpunim me Petro Xhorin, mund të themi që ishte një këngë super e bukur. Madje, jemi të sigur që edhe kjo këngë do të jetë një super hit i radhës i Mevlanit. Nuk e dim se për çfarë do të flasë kënga, do të jetë një tjetër balad apo një tjetër këngë ritmike, por ajo që vumë re ishte se ishte një dedikim kënge për ditëlindje. Të shohim se çfarë do të përmbajë kënga.